Me një votim unanim si rrallëherë, Këshilli i Sigurimit ka miratuar një zëri rezolutën për Sirinë, e cila kërkon shkatërimin e arsenalit të armëve kimike të Damaskut. Projekt rezoluta nuk është në nombrellën e kapitullit të 7 të statutit të OKB-s që parashikon përdorimin e forcës, por dokumenti parashikon në rast mosbindjeje të shkohet në hartimin e një rezolute të re. Menjëherë pas votimit, sekretari amerikan i shtetit John Kerry u shpreh se diplomacia është aq e fuqishme, saqë në mënyrë paqësore mund të çaktivizojë armët më të rrezikshme. Së bashku bota me një zë për herë të parë ka imponuar një rezolut për regjimin e Asadit ku i kërkon atij për të eliminuar armët kimike që janë përdorur për efekte shkatërruese dhe si mjete të terrorit. Ndërsa ministri i jashtëm Sergej Lavrov, i cili ishte pro votimit të rezolutës, deklaroi për herë të parë se qeveria siriane mund të rrezikojë miratimin e kapitullit të 7, që autorizon ndërhyrjen ushtarake nëse nuk zbatohet marrëveshja. Rezoluta riafirmon marrëveshjen e arritur në takimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Rusisë në Gjenevë në lidhje me përdorimin e armëve kimike nga çdo anë. Kjo do të duhet të hetohet me kujdes nga ana e Këshillit të Sigurimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara, e cila do të jetë gati për të ndërmarrë veprime sipas kapitullit 7. Dokumenti në 22 paragraf dënon në termat më të fortë çdo lloj përdorimi të armëve kimike në Siri dhe në veçanti sulmin e 21 gushtit. Përdorimi i armëve kimike përbën një kërcënim për paqen dhe sigurinë ndërkombëtare, thot teksti. Sipas dokumentit, Siria nuk mund të përdorë, prodhojë, blejë apo të transferojë asnjë lloj tipi armë kimike dhe kjo vlen për të gjitha palët. Gjithashtu rezoluta pohon që shtetet anëtare të Organizatës së Kombeve të Bashkuara nuk duhet të japin asnjë mbështetje për ata që përpiqen të prodhojnë apo transportojnë armë të tilla.